Deri tash, dihej se datonte që nga vitin 1800. Por po del se katedralja e Prizrenit mund të jetë shumë më vjetër se sa që menduhej, e madje ka krejt histori tjetër nga jo me të cilën njihet. Kjo pas gërmimeve që po bëhën në oborin e këti objekti fetar e ku po gjendin betje të shekullit 5 dhe 6, duke përfshirë këtu edhe vareza para otomane. Kjo me gjasa borimet e saja po i konfirmon arkeologia se duket origjina e saj definitivisht, po po presim edhe pak këtë vit, se rrjedhën ka shekulli 5-6 me arkeolog që kemi menduar, por që kjo nuk mund të prishet të tërgohet gjitha ato mure që kanë qenë. Në katedralen që u rindurtuan bikisha tjera shekuj më par, gërmimet filluan në vitin 2013, derisa ato po i kryen arkeolog të ardhur nga Zara e Dubrovniku. Gjetjet e tyre janë në fazën përfundimtare. Kemi monedhat të shekullit 11, janë tepër karakteristike, dhe gjetjet të shekullit 16 mrenda varezave, pra inventar të varezave. Këtyre të fundit, si pas ekspertëve, pritet ju bëhet analogia për të marrë vesh datimin, prejardhjen gjeografike, por edhe vjetërsin. Herë të pare kemi bo një datim me radiokarbon me C14, prej një skeletit që kemi marrë atë anën e pasmet katedrales, edhe ajna ka dalë dikun i shekullit 12, që të thotë nuk është periud para otomane. Me gjetjet që përfundojnë këtë vit, ky kompleks pritet të bëhet më i lashti në vend.